bëhet nga Bira Peja, Interex, Cima Construction dhe Albi Group. Këtë verë pritet që Prishtina të bëhet qendra kulturore e botës. Këtë e themi për shkak se manifesta, një nga bienalet më të njohura botërore, do të mbajë edicionin e 14 në kryeqytetin e Kosovës, ku shumë artistë nga gjitha anët e botës do të bëhen bashkë edhe me artistët lokal për të, nëse mund të them, rigjallëruar kryeqytetin e vendit me shumë punë dhe me shumë renovime dhe të hapësirave të përbashkëta, socializim dhe mundësi të reja. Por si arriti Prishtina ta fitoj që ky eveniment të mbahet në Prishtinë kësaj radhe, pasi që ishte mbajtur 2 vite më herët në Marseille dhe vazhdon kështu në qendra të ndryshme të botës, duke qenë edhe për herë të parë në Ballkan si mbajtje e këtij eventi. Kush do të jenë pjesëmarrësit dhe çka pritet, si pritet janë të ndikojë për ato muaj në Prishtinë dhe çfarë trashëgimie pritet për diskutuar lidhur me këtë, kam ftuar drejtoreshën e manifestës, welcome, si dhe kryetarin e Prishtinës, zotin Petrit Përparim Rama. Mirë se ardhët. Mirësi gjej, Adriatik. Po filloj me ju, pra unë e kam quajtur Prishtina si qendër kulturore e botës, t'ja shpjegojmë shikuesve pse meriton kjo ngjarje të quhet me një epitet të këtillë. Well, Manifesta is the only European biennial. Biennial is an event that occurs every 2 years. Manifesta is unique because we are nomadic. We travel from one city to another, and cities invite Manifesta to come. So there's really a little bit of a kind of Olympic bidding. So in 2018, RUBIKon from the municipality of Prishtina, made a bid to host a Manifesta edition in Prishtina. At that moment, there were some other cities bidding, Vienna and Bratislava, Kiev and Prishtina. And after we came here, we were very excited about what Manifesta could do in Prishtina. And the board decided to come to Prishtina in 2022. Dhe si fitoi për shembull Prishtina në një garë me Vjenën, me një qytet. Vjena mbahet përgjithsisht si një ndër qytetet më të mira për të jetuar, qytetet me më shumë të artë. Well, maybe it was specifically this, the fact that Manifesta had never been in the Western Balkan, the fact that Kosovo is the youngest sovereign nation in Europe, the fact that the Western Balkans have a very specific, interesting, dynamic history for Europe itself, but also the fact that it has the youngest population of Europe, and there is a kind of a very active artistic scene. The municipality asked us to act on 3 levels. First, they wanted to investigate how the future of the city on an urbanistic level could be changed, and maybe Manifesta could act as a kind of incubator. Second, could there be a kind of help in supporting reclaiming public space? Because there is a lot of public space from the former communist period, but sometimes it was not maintained, and how maybe to turn this into a much more green, ecological space where people can share it as a common ground. And the third part, how can Manifesta maybe act as an activator, vitalizing partner in transforming one of the most beautiful or most important post-industrial areas, the bricklayer factory, and how could this be maybe with help of Manifesta transformed into a cultural area? So these were the 3 layers Manifesta was invited, and we thought this is such a challenge in such an important area, so let's go for it.
Dhe zoti Rama ju keni qenë i përfshirë edhe para se të bëshit kryetar në manifestan, pra në këtë që po përgatitet të ndodh verës në Prishtinë, tash jeni në Nikosir në një farë forme, dhe kjo mund të jetë edhe një ndihmës për ta, si se thash, gjallëruar në kuptimin e mirëfillt kryeqytetin, por edhe është një përgjegjësi për treguar se Prishtina mundet, ka hapësirë e cila mund të shërbej si një hapësirë për art nga artistët më të njohur ndërkombëtar dhe që të shërbej po ashtu edhe si inspirim për njerëz këtu brenda. Pra, çka do të thotë kjo për Prishtinën? Manifesta, Bienale Manifesta, jemi me fat faktikisht që manifesta e ka përzgjedh Prishtinën edhe i përuroj ekipin në krye me Yll Rrugovën atëherë aso kohë që kanë fitu manifestën, më thonë kanë mëri me pru manifestën në Prishtinë, kanë pas fatin, më thonë që edhe mund kanë ftu në atë kohë të jem pjesëtar i bordit, thonë vice chair në board të manifestës, edhe kam pas mundësinë që nga fillimi me kriju ashtu me bashkëpunu në mënyrë të drejtë për drejtë me manifestën edhe si mundet manifesta me pas impaktin ma pozitiv të mundëm në Prishtinë, në qytetin e Prishtinës për qytetarët e Prishtinës. Dhe ideja që nga fillimi ka qenë që manifesta përveç të jetë si një platformë që ndihmon transformimin urban të Prishtinës, që është një ashtu prej poshtë lartë apo bottom-up approach, një mundësi për manifestën që ta bi artin apo ndjenjen e artit, emocionin e artit të qytetarët, e jo ndoshta ashtu metoda klasike ku arti ekspozohet në për ndërtesa të ndryshme dhe bjen qytetarin të arti. Pra, kjo idea e përdorimit të manifestës si një bienale, si një festival që përdoret si transformues apo si një mundësi për transformim të qytetit ka qenë diçka që kemi bashkëpunu që nga fillimi për me mundësu Prishtinës me mendu ndoshta në mënyrë ashtu jashtë standardes si hapësinat publike të cilat ne i kemi prej kohës të kalume tash që shumë prej tyne janë jo funksionale, janë të pashfrytzume për munges të ndërlidhjeve, për shembull kemi pas plane si për shembull Pallati i Rinis, ndërlidhja Pallatit të Rinis me u lidh me hotelin Grand, është një projekt që ka qenë 80-ave që s'ka ndodhur kurrë. Dhe që keni ju në plan? Që kemi edhe ne në plan, pra tash nëpërmjet manifestës mundemi me bo intervenime të drejtë për drejta të menjëhershme tash për me pasat eksperiencën e drejtë për drejtë qytetarët e Prishtinës me fillu me pasat emocionin ose ndjenjen se çka ndodh kur ne vetëm fillojmë me i kriju këto ndërlidhje. Pra çfarë manifestet pritet që të ketë edhe intervenime arkitektonike? Pikërisht, po kjo është ideja që investimi i qytetit, i kryeqytetit i Prishtinës në një bienale si manifesta t'i kthehet drejt për drejt qytetarit të Prishtinës, komunitetit të Prishtinës, pra të mundsoj këto eksperiencën e re, ndërlidhet e reja dhe potencialet që i ka kryeqyteti për transformim. Për shembull edhe aspekti tjetër si Green Belt ose kjo rrypi i gjelbërt që është një projekt tjetër që është në plan prej arkitektit Carlo Ratti me cilin kemi qenë në bashkëbisedime ton kohën për me stimulu atë krijimin e një zone me u ripërdor, pra me u transformu ku qytetarët e Prishtinës edhe vizitorët tjerë munden me lëviz për shembull prej pas Pallatit të Rinis deri te Tulltoria edhe ta shohin Prishtinën për një kandi që se kanë pa kurrë. Po përgjatë kësaj lëvizje do të jenë ndërtime provizore apo disa prej tyre do të mbesin? Po këto do të jenë ndërtime provizore, mirë po çka do të jetë eksperienca. Më thonë eksperienca e këtyre ndërtimeve, pra prej provizoreve masanej vinë tjera të cilat janë normal intervenime arkitektonike që do të jenë për një kohë të gjatë, më thonë përgjithshme. Këto mund të tregojnë funksionalitetin e ideve. Këto e tregojnë funksionalitetin e ideve, po ashtu edhe stimulojnë tash edhe komunikimin në një nivel tjetër edhe me komunitetet, për shembull si komunitetet, minoritetet me komunitetin Ashkali ose me komunitetin Turk ose përgjatë asaj lëvizjes të rripit të gjelbërt, mirë po ashtu edhe potencialin që ka qyteti
kryeqyteti me ndërlidh zonat përreth me qendrën. Pra pikërisht ndërlidhet edhe me programin ton që e kemi për transformimin e kryeqytetit në një qytet që mundesh me hec shlirshëm, që krijon një dimension të ri, të gjelbërt, të mirë. Pra janë disa intervenime të shumta që manifesta i mundson tash për transformimin e qytetit edhe për faktikisht fillimin e debateve të diskutime të ndryshme në komunitete, edhe komunitetin e artit, komunitetet e ndryshme edhe për brenda qytetit, pra për zhvillim të qytetit. Zonja Figjen, po flisnim edhe me kryetarin se ka qenë nën kryetari bordit të manifesta derisa ishin duke bërë përgatitje dhe tash vjen në sesinë e kryetarit të kryeqytetit, i cili ka prezentuar shumë plane për transformim të kryeqytetit dhe kjo sigurisht është një ndimes për ju, se e keni një kryetar që është edhe arkitekt, por edhe cili ka qenë i përfshirë nga fillimi në këtë proces, pa anashkolluar edhe kontributin që ka dhënë edhe zoti Ahmeti dhe të tjerë që kanë punuar në këtë projekt. Well, it definitely helped to create a kind of collaboration and cohesion. And I think it's also in Manifesta in Palermo, we called the mayor the fourth curator. So he was really involved in the team. I think it's also like what Manifesta, and I think Perparim knows this very well, what Manifesta makes different than any other biennale, because there are hundreds of biennales in the world, is that we work with Kosovar people, with the different communities, and try to do something for the Kosovar people, involving them in every aspect. Yesterday, we did an open forum. We did several, we call it citizen consultation. That meant that we involved citizens in asking, how do you see the future of the city? What is the relevance of culture for your community? How do you want the city to be changed? What is important for you when you visit with your family? What is important in terms of connecting green spaces? How do you spend your leisure time? So these kind of questions were asked. We're going to translate the findings of these, let's say, investigations into the program of Manifesta, not only in terms... Programi është ende në zhvillim e sipër, nuk është vendosur tërësisht, pra është procesi konsultime dhe pastaj do të marrë formën përfundimtare. It is in the consultation process. We're now investigating the venues. So, as I said, reclaiming public space. How can we make sure that the public space in the future in Prishtina becomes a common ground where everybody wants to spend? So we're now investigating which 23, 24, 25 spaces along a parcours, partly green, partly symbolic spaces, will serve as such. We're going to work in the Hotel Grand, which is this iconic building, very much symbolic building. Maybe many people haven't visited it. Maybe it can be transformed into something extraordinary. We're going to transform permanently the Hifsi Suleimani Library in a kind of community space center for the communities. So this is a very important, and maybe one example, but there will be many examples, the Kino Rinia, one space where artistic interventions will take place. Then there will be huge education and mediation program, because we are aware that it's not common for people to visit art shows, architecture events, etc. So how can we manage through education and mediation that all citizens coming to Manifesta, it's not for the elite, it is for a broad group of people, and we want to attract them in their own language. So there will be special programs for the Roma community, for the Askali community, in Turkish, in Serbian and Albanian, and of course also all our communication will be in this. And I can imagine people might say, I was never into art, but it's not about going into art. It is about, and that's the important for everybody, it's about the future of your city. It's about the future of your environment. It's about the future, how can we live together in a kind of cohesive space, which is healthy, which is created for well-being. And that's not about Manifesta. Manifesta is the only mediator. We're the facilitator. But in principle, and I think
That's why we are both, I think, so proud that we have such a lovely Kosovar team who are developing this program. We have a wonderful collaboration with the Minister of Culture, Mr. Harulaj Čeko, who's helping us a lot, and his team. So it is a collaboration, cross-sectoral, between different departments, different communities, and I'm super proud of it. Me 22 korik fillon dhe zgjat për 100 ditë. Tash për ta pasur më të qartë edhe qytetarët, çka do të ndodhë në ditën e parë, në dytën e tretën? Ju përmendet se janë rreth 25 vende ku do të zhvillohet programi, ku do të ketë aktivitete. Çka mund të pret një person që thotë mirë, unë do të qëndroj, do të shkoj në Prishtinë në javën e parë, në dytën, në tretën, çka mund të bëj? Ku të shkoj, si t'i qaset? Well, I think what many people might like is to go and visit those spaces which were maybe closed, like the Hotel Grand, and there will be 7 floors developed. Exhibition, performances, readings, talks, photography. Then there will be more than 100 artists, Kosovar artists 1/3, but also international architects, philosophers, writers, maybe musicians, coming to Prishtina to work in public space. So you might see sculptures, you might see gardens. Then there will be a huge installation. It's called an eco-urban learning center in the former brick factory to understand how can this be transformed, and people will be invited to participate, maybe in terms of theater, food, could be gardening. Then in the Hifsi Suleimani will be activated with education projects, but also maybe children can make a radio program, you can do a podcast there, maybe there's even a small video and television studio. There will be making spaces, because we understand also there's so much, let's say, knowledge here, from handicraft to other forms where artists excel. So there will be spaces where artists can do things, but you can also walk around the city and see all kind of super exciting things. We're expecting 2,000 journalists from all over the world. At the end of March, the first group is going to come to Prishtina. People are quite excited. Pra, gazetarët kanë filluar të akreditohen për të ardhur, apo është një pritje juaja e përgjithshme se do të marrin pjesë rreth 2.000 gazetarë? Well, I'm basing this on the pre-COVID numbers, which former manifestors, of course, and we need to always incorporate the fact that we're still in a pandemic. We don't know how traveling is going to develop, but in a normal manifesta, 2,000 journalists are coming. During the entire manifesta in 2022. At the end of March, we already in a pre-stadium invite 15 journalists from all over Europe to visit the city, to understand also the context, what's happening here, who are running the cultural sector, what is the history of the city and the country, so they can position the manifesta better. Zoti Rama, përveç përfitimit të artit dhe intervenimeve që bën, natyrisht që Prishtina pritet që për herë të parë të ketë aq shumë njerëz, qofshin artistë, qofshin vizitorë, qofshin gazetarë, që vizitojnë dhe që nuk janë diasporë, nuk janë njerëz nga Prishtina ose nga rajoni. Çka do të thotë kjo për ne? Po, kjo është pikërisht është një shansë është historike për Prishtinën, një shanse fantastike për transformimin e Prishtinës, për ndihmes gjithë qytetarëve të Prishtinës. Për shembull, vetëm nëse i marrim disa numra parasysh, manifesta, mos ta marrim Marseille, se ka qenë gjatë kohës të pandemisë, por nëse marrim për shembull Palermo ka pas një fluks, 4 vite më herët, ka pas një fluks të madh të vizitorëve në Palermo, përmi 200.000 vizitorë. Tash nëse themi se Ade po themi në Prishtinë nuk vinë përmi 200.000, po me siguri gjysma, themi 100.000, nëse 100.000 vizitorë vinë që shansat shihen që janë shumë të mëdha që një numër i madh i tillë pra do të vizitoj Prishtinën si rezultat i manifestës, atëherë kemi ashtu një potencial shumë të madh për me shfrytëzu gjithë këtë energji, për shembull për transformimin e Prishtinës, edhe në aspektin e ndihmës për shembull gjithë qytetarëve të Prishtinës, në aspektin edhe ekonomik, edhe në
në aspektin e hoteleve, gastronomisë, mirë po nëse marrim parasysh që gjithë Kosova në bazë të odës të hotelerisë i kemi vetëm 7.000 dhoma. Pra nëse ne i kemi... Mund t'jetë një nga problemet. është një nga problemet tash si e transformojmë qytetin ne, ose si bashkëpunojmë me gjithë komunitetin, me gjithë qytetarët e Prishtinës, për me absorbu këtë fluks të vizitorve. Atëre në mund duhemi me mendu... Kanë filluar rezervimet të dhoma në për hotelet? Po, kanë filluar gjatë asaj kohë edhe kemi, ne nëse i shfrytëzojmë gjitha dhoma që kemi, shfrytëzojmë për shembull këto Airbnb, apo edhe platforma tjera, duhet me i shfrytëzu të gjitha, për me mujtë me absorbu, mirë po jo vetëm në Prishtinë, pra kjo është një potencial për gjithë Kosovën. Edhe jo vetëm për gjithë Kosovën, po edhe për gjithë rajonin. Domethënë krijohet një platformë që neve na mundson të fillojmë ashtu bashkë bisedimet Prishtina me qytetet tjera të Kosovës, edhe Prishtina me region, me Tiranën, me Shkupin, ndoshta me Podgoricën, se ka me qenë domethënë një fluks i madh i njerëzve. Mirë po ashtu edhe si në bashkë bisedim, në bashkë planifikim e manifestën, ideja është që ne ta hapim Prishtinën jo vetëm në zonën urbane, pra të hapim mundësitë edhe vizitat në zonat rurale, për shembull në malsinë e Gollakut, edhe ta përdorim manifestën si një activator, një element që e aktivizon këtë ndërlidhjen e zonave urbane me zonat rurale, ku masanej mundemi për shembull me pas edhe camping sites, me thonë camping si pjesë e procesit që na ndihmon edhe për me absorbu vizitorët, mirë po edhe për një eksperiencë të re, një eksperiencë shtesë e Prishtinës si komunë përgjithësi, ose edhe e Kosovës në përgjithësi. Pra janë një numër i madh i potencialeve që ne jemi faktikisht duke punu me gjithë komunitetin për me shfrytëzu maksimalisht. Po ashtu edhe e dim që në aspektin e trafikut kemi me pas problem. Mirë po është... Mos harrojmë se janë muajt e verës, kur janë muajt e verës ku kemi edhe diasporën. Kemi problemet zakonisht. Edhe si rezultat ne intervenimet urbane do t'i bëjmë këto ndërlidhet e lagjeve për rreth me qendrën që lehtësojnë lëvizjen në kamb ose me transport alternativ si me e-scooters apo me bicikleta, po ashtu edhe me stimulu tash edhe përdorimin më shumë të trafikut urban, ndërsa me destimulu përdorimin e makinave, mirë po për shkak të fluksit të madh, edhe normal që kemi me pas problem me trafik, e kemi momentin ku mundemi me kriju këtë mundësinë e re të përdorimit të transportit alternativ, që edhe në ndijen tonë të qytetarit, me ditë që okej, është edhe alternativa, edhe me fillu, me shfrytëzu manifestën si një platformë e mirëfillt ku ne edhe fillojmë me ndru mendjen se si ne lëvizim edhe përdorim qytetin. Se kemi me pasë, me të vërtet, mundemi me hecë në kam për 7 minuta, për 10 minuta, pothuajse në gjitha pikat për brenda Prishtinës, se masanej edhe nëpërmjet trafikut urban me ndërlidh edhe me zonat e bukura të natyrës, të malësisë të Gollakut, ku edhe atje do të ketë instalacione që japin mundësi vizitorëve që të kenë qasje edhe në natyrën e bukur të Prishtinës. Pra, po e shfrytëzojmë manifestën në nivele të ndryshme, pra jo vetëm nga aspekti artistik i kulturës, po edhe i turizmit edhe të ngritjes të ekonomisë, të ndihmës të qytetarëve të gjithë komunës. Pra kjo është benefiti që ne si kryeqytet, si Prishtinë, po edhe më gjerë, sepse Prishtina dhe Kosova faktikisht është e vogël edhe mundesh me udhëtu edhe në për qytete tjera, që kemi me pas si rezultat e një bienale si manifesta këtu në Prishtinë. Zonja Figjen, thatë se keni bërë hulumtime, keni bërë anketa, a e dim sot se cilat janë rekomandimet që kanë dalë ose çka keni mësuar nga këto anketa, si do të shërbejnë ato për vetë programin? Exactly. Yesterday we discussed this outcome of the Citizen Assembly and the public survey, and there were a couple of issues which I thought were really interesting. People said that well-being is really a kind of a very important factor. People suffered
all over the world, but also here suffered during the COVID. And there is a need for green spaces, there's a need for clean spaces, and well-being is also like transformed into gardens, into participating in culture and being respected, being approached in your own language. So well-being, transparency was a part. How can citizens be more involved, bottom-up, in decision-making processes? So this is part of also how we like to stage projects, like in the Brick Factory and in the IFSI Suleimani. We want to do those projects according to the needs and the interest of certain communities around that. Diversity and inclusivity. I mean, this is also for us. We need to work on this. How can we involve all the different communities? How can we create all kind of outlets that people can read about Manifesta, can follow Manifesta in their own language? Diversity in terms of not only international artists, but a fair amount of Kosovo artists, not only artists from Prishtina, but also from Peja, Prizren, Mitrovica. Artistët duhet të aplikojnë, cili është procesi selektimit, I përzgjedhjes, I kontaktimit? No, we have like appointed Catherine Nichols. She's an Australian curator who works in Germany, and she created a beautiful theme. It matters what worlds telling stories differently. It's about how we tell stories in a different way, and each one of us have their own stories. So we have already invited many artists from an international perspective, and we had an open call in which 144 Kosovo artists applied, and we have selected a number of artists, and there will be something like 45 Kosovo artists being implemented, but it is an international biennial, so there will be a kind of a level. Also, what was quite interesting in terms of outcomes is like green ecology, which is related to well-being. Yep. So people really are hungry to create like spaces where they can hang out, with spaces which afford a kind of exits to the rural areas, maybe to the mountains, etc., to have this kind of clean areas. So we're looking into how this, in the Brick Factory, maybe we can create something like this. Then there was diversity, inclusivity, green areas. I think also like how people could maybe have more transparency about how the cultural policy plans are being organized. So maybe this is something for national government or municipal government, because there are many high-quality organizations in Kosovo, and they would like to participate much more. I think we were both like very intrigued also by the outcome of what people want the Brick Factory to become. So becoming something else, a museum of modern art or a cultural space that was spoken about, a swimming pool, well-being. Dhe këto do të bëhen, pra edhe punët do të bëhen gjatë ditëve të bienales, Manifesta, dhe pastaj do të mbesin si tilla? Of course, we cannot completely transform the Brick Factory. That might be a process of maybe a couple of years, multiple. What we can do is activate the space. We're starting from the end of March, all the projects need to be cleared, and then till the 22nd of July, we're going to renovate certain spaces, we're going to build up the artworks, but also, for example, in the Brick Factory, there will be a German group starting to work, to setting up their camps, involving many of the communities. And most of those projects will continue during the summer. And as the mayor already said, there will be a lot of people coming from the region, because we also do a project with 10 countries in the region, in Sofia, in Sarajevo, in Belgrade, in Skopje, in Tirana. The European Commission financed that project. So many people will come from the region, but I'm also sure... Kjo do bëhet paralelisht në kohën kur mbahet Manifesta në Prishtinë?
Exactly, this will be done parallel. So a lot of, let's say, the promotion of Manifesta will also going into this Western Balkan region. But I imagine that many people from all over the world will come to visit, because some people don't know very well the region and combine it with a visit to Tirana or to Montenegro or to Skopje, or come specially for the Biennale. Zoti Rama, I bjen kjo që po diskutojmë që në një farforme ju do të ndani përgjithësinë e qeverisjes me kryeqytetin, me Bienalen Manifesta për këta muaj, pra do t'ju ndihmojnë në organizimin e hapësirave, në mirëmbajtje, në punët që do të bëhen, ekspozitat dhe çështje të tjera? Ne si një koqir të manifestës, normali jemi ashtu dakordu që të punojmë së bashku, do thonë marrim vendime së bashku, pra kjo është një sinergji mes qytetit dhe kryeqytetit, do thonë kryeqytetit edhe manifestës. Pra ideja është që manifesta të ndihmoj kryeqytetit të transformohet, po të njëjtën kohë edhe kryeqyteti të ndihmoj manifestës të transformohet, pra në një organizat që ka impact në transformim urban ose si një platform e butë, lehtë ndoshta të ndryshimit të qyteteve, ashtu ndryshimit në aspekt pozitiv. Pra ne si rezultat, për shembull tash Prishtina si kryeqytet i ka ato kufet politik, për shembull, në ndërlishmëri me komunat tjera për rreth. Mirë po, unë e shoh një mundësi tash fantastike ku ne shohim përtej kufive politik, pra shohim Prishtinën si metropol në ndërlishmëri për shembull me komunat për rreth, si Graçanica, si Fushë Kosova, si Obiliqi, e ndoshta edhe Lipjani, pra që ta shtrim këtë impaktin që manifesta do ta ketë në kryeqytet, në ndërlidh edhe në zonat për rreth. Mirë po jo vetëm, pra të na mundsoj një bashkëpunim të drejt për drejt në aspektin e diplomacisë kulturore edhe me regionet për rreth, pra edhe me Shkupjen, edhe me Tiranën, edhe me Podgoricën, edhe me ndërlishmëri, për shembull në aspektin e kulturës, në aspektin e turizmit, në aspektin e ashtu ndërlidhjes në mënyra profesionale mes kryeqytetit tonë edhe qyteteve për rreth. Pra krijon mundësi të shumta që të zhvillohet Prishtina në mënyrën më të mirëfillt të mundun, pra ta shfrytëzojmë këtë event, pra këtë energji të mirë pozitive për transformimin e kryeqytetit, po edhe për me ju kriju mundësi edhe artistëve tanë, edhe qytetarëve, që ta kenë këtë periudhën kohore 4 mujore të ndrojnë edhe të mendojnë përtej asaj çdo ditores. Kjo krijon një mundësi të dalin nga rutina. Të dalin nga rutina, pikërisht. E kur del nga rutina, gjanat e mira ndodhen, edhe ndryshimi pozitiv ndodh. And maybe as the mayor is saying, the manifesta is not only, let's say, the artistic intervention, but it triggers also a lot of other activities. For example, there will be delegations from more than 10 former cities of Manifesta Future. So there will be delegations from Zurich, from Germany, from Barcelona, which comes after this, from Marseille, from Palermo. Nga Prishtina, pas 2 vjetësh Manifesta do të mbahet në Barcelonë. Exactly. And there is a Manifesta European City Network in which Prishtina is now also participating. This means these cities are going to collaborate together also after Manifesta has left. And these are, so we hope definitely that after 2022, in 2024, Kosovo artists will come to Barcelona. Maybe part of our Kosovo team will come to Barcelona, because maybe it's an international event, but 90% of our staff is from Kosovo. And Sa njerëz janë të përfshirë në organizim, mes po flasim? At this moment, I think there are 30 people working. So we can say we found like cross-sectoral, the best people.
here, both in production, communication, education, business. But we go up to 50 to 60 people, so that's a lot of capacity building. In some biennales, we also bring some of those people to other cities so that they can transfer the knowledge they gained. And so that definitely will help here. And I'm also super proud that some international organizations will host their annual meetings in Prishtina. So there is a World Biennial Summit, and they expressed their interest in hosting their General Assembly in Prishtina. So it attracts all kind of other things, because for some, in 2022, we hope that Prishtina somehow is the center of what artistic means in Europe. Të emrat individual të artistëve, ndonjë që do ta përmendni që është konfirmuar se do të jetë prezent? Yes, we cannot give the names of individual artists, but in principle we have more than 35 international artists already confirmed. We're now looking into how we can produce, because 35 new interventions will be done inside the city, so artists are now coming here. At this moment, there's a Turkish artist, somebody from Barcelona, people from different countries are coming, and they're looking for sites in Prishtina where they can build up their works. And then they're, of course, coming artists. Tashme kanë ardhur disa dhe shikojnë se ku do të jenë vendet që do t'i përdorin. Exactly, yeah. Even from Japan, from Korea. Of course, it was quite difficult to organize this with the pandemic, and in some countries there were the lockdown. Now, until end of March, all the artists will come. They will investigate the situation, talk to producers, and then from the beginning of April till the end of July, of course, we will work on the installation. And there will be 2 days of opening, 1 day for the press, and 1 day for all the people in Prishtina. And maybe it's important to say, normally the manifestas have a ticket, so you need to pay. But we decided also because of the pandemic, and that it's the first edition after, hopefully the pandemic, let's cross fingers, we never know, to make it all for free. So it's free accessible. Even mediators are for free, so you can do guided tours, going with a guide or a mediator in your own language through the Biennale, and I think that makes a complete difference, and we're super happy to announce this here. Dhe gjithë ky organizim natyrisht se kushton. Qeveria e Luksemburgut, për shembull, ka ndarë një donacion për bibliotekën Hifzi Sulejmani, po ku financat e tjera, kush janë financuesit? So indeed, it costs money, so when the city of Prishtina made a bid, the municipality was guaranteeing the budget, and they found a good partner in the Ministry of Culture. And in the meantime, we were able to allocate 30% of the budget from international sources. So this is the European Commission is paying $500,000. There's some philanthropic organizations paying, and more than 10 embassies are already giving very substantial funding. So that is the highest participation from international funding until now in any manifesta. And I'm 100% sure that we're not John. Yeah, exactly. And I think also maybe this is interesting for your viewers. In every manifesta we do a public survey during the Biennale. We're asking the people who visit the Biennale, how do you like the Biennale? What did you learn? How much money did you spend? Did you buy something? Especially foreigners, how much money did you spend while being in Kosovo? And we're calculating what is called the return on investment. How much was brought into the country opposite to the investment. And for example, in Palermo, 2.5 times the investment of the municipality came back by taxes. In Zurich, it was even 3 times.
In Belgium, where we did Manifesta, it was 9, it was 4 times. So there's a very transparent way, and we will look into this, not only here in Prishtina, but we do this in every Manifesta. Did Manifesta do what it promised to do? And we're doing this with an external organization, this public survey. We're now publishing the report of Manifesta 13 in Marseille. We published a report about Palermo, and everybody can read how a Manifesta did. And I think that's justifiable because it's public money. Kryetar, pra investim jo vetëm artistik dhe intervenimeve në hapësirat publike, por investim që mund të kthehet edhe financiarisht. Absolutisht, kjo është ideja e çdo investimit që të ketë kthim, pra kthim në investim, edhe pikërisht Manifesta e ka bë atje në çdo qytet që kanë marrë pjesë, edhe është thjesht i kalkuluar. Për këtë arsye dhe mendoj që kjo është një festival ose një bienale fantastike për zhvillimin. E përmenda dhe më herët që mundësia që i gjithë komuniteti, më thonë gjithë qytetarët e Prishtinës kanë mundësi të hapen edhe me marrë vizitor, për shembull, në përshpitë e tyne, është një ndihmesë do e vogël, mirë po edhe aspekti tjetër, për shembull, i mundësisë për nxënësat tonë të shkollave, gjatë periudhës kohore, me marrë pjesë i aktivitet ekstrakurikular në për gjitha këto eventet e Manifestës, në përmjet profesionistave që janë ciceronave, apo që e ndërlidhin tash gjitha këto evente në Manifesta me nxënësat tonë, me nxënësit tonë. Se për këtë, natyrisht do duhet filluar të organizohet më herët, se me 22 korrik kur fillon, nuk ka shkollat janë në mbushim. Po, pikërisht edhe tash vetëm se janë organizu kurset nga Manifesta, me i marrë disa prej arsimtarve, për me ju të regu për potencialin që Manifesta e ka, edhe me fillu me i marrë, na me ujtë ndikon rreth 10.000 nxënësa, për shembull gjatë kësaj periudhe kohore, që munden me u ndërlidh drejt për drejt me Manifestën. Po ashtu edhe me gjitha programet e Manifestës. Po ashtu për shembull edhe në administratën publike, punëtorët tanë në administratën publike kanë qasje të drejt për drejt nëpërmjet, më thon, familjet, gjitha punëtorë që punojnë në administratë publike, me me vizitu gjitha këto hapësina ku ka intervenime artistike ose urbanistike, në mënyrë që Manifesta me të vërtet të jetë ndërlidhur me komunitetin, pra komuniteti të jetë pjesë e Manifestës, edhe të ketë një impakt pozitiv në gjithë qytetin, në gjithë qytetarët e Prishtinës, pra në nivelet ndryshme. Siç e dim, për shembull në spektrin publik, ndoshta familjet nuk kanë pas shans me qenë të ekspozuar artit e kulturës në mënyrë që kishim pas dëshirë për shkak të mundësive të ndryshme, mirë po tash e shohim këtë si një mundësi të madhe, fantastike, edhe jemi në mënyrë aktive të i kriju strukturat që me ju mundësu gjithë qytetarëve të jenë pjesë e Manifestës. Derisa po flasim për gjithë përfshirjen, kam parë disa reagime nga artistë lokal që kanë thënë që pse në këtë organizim që është gjithë përfshirës në juri nuk ka artist vendës. Well, I think from the open call, there was such a high quality of artistic projects. They were super confident that the amount of participation of Kosovar artists is extremely good and super high quality. We had an international jury. And that is also like done in every Manifesta, this international journey, because then you avoid, this kind of local intransparencies maybe. And it's always good with a fresh eye from outside to look at the quality in a different city. Also, politike Manifestas që tjetë nga jashtë, jo nga vendi. It's a policy and Manifesta we do in every, and also we invited people in the jury who could maybe bring some
some of the artists to other venues, to Venice or to other museums. And that is part of which also we like to address this kind of, what is the legacy of a manifesta? Why do we organize it? There needs to be something coming out. So one part is that we can present Kosovo artists on a kind of international platform, but also the whole capacity building. We're now working with 30 to 35 local professionals who really are super good. Maybe they can use the experiences in other jobs later after Manifesta. And this is unique for this edition, that for the first time, we're setting up an alternative institution in the Ifsi Suleimani Library. So this is not for only the Biennale, but hopefully in a post-Manifesta, it has a life afterwards. And we're looking into, can we use the system, the governance model of Manifesta? Can we use maybe the external financing model of Manifesta to create that this kind of institution can function also after Manifesta has left? And that was a learning model, which we learned in Palermo, that you need to secure this during the Biennale. Të kryetar, çka pritni ju që të mbetet pas përfundimit pra të manifestës pas 30 tetorit kur përfundon e gjithë manifestimi, gjithë bienalja? Pra, si që përmendi edhe zonja Hedwig, ideja që intervenimet urbane gjatë manifestës janë ashtu një element i sinergjisë që janë si aktivizues të intervenimeve që kanë me ardhë më pas. Pra, vetëm ajo që thash për një platformë e butë ku njerëz fillojnë me pas eksperiencën e ndryshimit të qytetit, pra është eksperienca që mbetet tek qytetarët e Prishtinës, që vazhdon është në vazhdimsi. Po ashtu edhe intervenimet për shembull në Tulltoren ku një farë mënyre fillon kjo aktivizimi edhe i krijimit të institucioneve si muzeu i artit, apo edhe në një nivel ndoshta edhe më bazik, edhe pastrimi i këtyne hapësinave nga për shembull materialet që janë si asbestos për shembull, tash tulltoria, ose edhe elementi tjetër ku ndërlidhja e zonës urbane tash me zonat rurale nëpërmes këtyne intervenimeve përgjatë festivalit të manifestës, pra janë si aktivizues të hapësinave të reja tash, diskutimet të cilat bëhen përreth edhe në hapësinat publike që kanë me u aktivizu si pjesë e manifestës, gjitha këto janë legacy ose diçka që do t'i mbetet qytetit të Prishtinës, edhe në ashtu në memorien kolektive të qytetarëve, mirë po edhe intervenimet në për hapësina publike që janë që shihet që nëse planifikojmë, e bëjmë ndryshimin, edhe ajo ka impaktin pozitiv në jetën e njeriut, pra çka mbetet është ngritja e vetbesimit të qytetarët e Prishtinës se ndryshimi mundet me u bë dhe do të bëhet. Pra janë në nivele të ndryshme këto ajo legacy ose çka do të mbetet si pjesë e manifestës, po ashtu edhe krijimi i këtyne pikave për shembull në aspektin tash të ndërlidhjes të Prishtinës me komunat përreth, ku do të kemi për shembull plane të përbashkëta të turizmit. Nëse një turist vjen me kalu një ditë në Prishtinë, çka bën për një ditë? Nëse vjen për 3 ditë, çka bën për 3 ditë? Nëse vjen për një javë, çka bën për një javë? Pra gjitha këto pika, këto elemente do të mbesin, sepse edhe do të ndërlidhin kryeqytetin, edhe zonën urbane me zonën rurale, pra potenciali do të ngritet si rezultat, po ashtu edhe të kryeqytetit me komunat përreth, e po ashtu edhe me qytete tjera. Pra gjitha këto ndërlidhje që krijohen tash si rezultat i këtij festivali do të mbeten edhe do të zhvillohen në të ardhmen për kryeqytetin. E përmendëm edhe situatën me pandemin, tash si duket jemi duke shkuar drejt përmirësimit, por a kemi plan B nëse sërish ka restriksione, sërish ka mbyllje? Përmendëm pak edhe përvojën me Marseille para 2 vitesh, kur ishte edhe fillimi i pandemisë. Çka mund të ndodhë nëse mund të përballemi me një situatë të tillë?
Well, unfortunately, I have to say that we were organizing a Manifesta 13 in Marseille during the pandemic. It was by accident that we were able to open for a little bit less than 90 days in between two lockdowns. It meant that we needed to turn to a far more hybrid model. So we did virtual participation so people could look into the Biennale on a virtual way. But what was really missing is that international visitors could not come. We focused very much on being radically local. That meant that people from the southern France, from Paris, from other cities could come, but the international visitors were really missing. We still had 120,000 visitors, but also like many press people didn't dare to come, and the whole activation. And I think, if I think about, and let's cross fingers that the pandemic will be over and that we are free to travel this summer. But what I hope that if Manifesta is able to open in Prishtina, that there can be different sort of meetings between international, regional and local people, that Kosovar and Prishtina citizens see their city in a complete different way, that they rethink their city in a different way, but also like investigating certain venues, which maybe through this kind of experiencing, and I'm talking about the Hotel Grand, I'm talking about the Bricklay effect, and we spoke about Kinorinia, where artists will work, that maybe by experiencing these different venues, maybe something extraordinary will happen with these venues afterwards. And what we normally see, we saw this in Palermo, of course there's a race of tourism, but this kind of economical effects, but especially also this artistic energy, hopefully this will become sustainable. Because I think the city of Prishtina has a lot of potentiality in terms of expanding certain venues which are really extraordinary, venues which are unknown for an international audience, but maybe also unknown for the local audience because they haven't been there for a long time or they haven't discovered it. And through the eyes of an artistic intervention, it might be super exciting. Dhe planifikimi I pushimeve verore për shumë njerëz, por edhe fillimi I vjeshtës duhet të jetë në hartë edhe Prishtina si vjet. Gjithsesi. Ju falenderoj shumë kryetari Rama. Jo, patjetër, vetëm deshta me shtu edhe një gjë Adriatik, mendoj që Prishtina duhet me pa edhe atë aspektin unik që e paraqet Prishtina si qytet. Ndoshta ashtu ajo arsyeja pse Prishtina është e papërfundume ose nuk është e mirë rregulluar ose mirë planifikuar në aspektin artistik krijon potencial, sepse mundesh me u ndërlidh me çdo gjë në qytet, qysh mundet ajo me u transformu për më të mirë, me u ndryshu, me u kriju diçka e re. Kështu që kjo është një karakteristikë unike që Prishtina e ka sot, e ndoshta shumë qytete tjera ku Manifesta ka qenë përpara nuk e kanë pas, sepse ka qenë shumë të planifikume ose të ndërtume deri në pikë të fundit, pra në këtë aspekt, pra negativiteti urban e krijon një pozitivitet artistik, më thonë një ndërlishmëri, kur sikur piktura abstrakte që ta lejon mundësinë me kriju tregimin tënd personal në ndërlishmëri me atë pikturë ose qyteti I Prishtinës si papërfundum me kriju një eksperiencë unike në ndërlishmëri, domethënë unike personale të artistit, të vizitorit, të qytetarëve tash tu I hap këto ndërtesat e reja ku ndoshta s'kan pas qasje deri tash, po edhe këto ndërlidhet e reja që nuk I kanë pas, nuk I kanë eksperiencuar deri tash. Pra potenciali është shumë I madh që me të vërtet Prishtina të jetë një rast unik, ndoshta bienalja më e mire deri tanishme e Manifestës. Pra këtë e kemi, it's our challenge, Hedwig, to do this, ta bëjmë këtë më të mirën të mundë. Financimin më të madhe ka, a mund të jetë më e mira bienale Manifesta deri më tash? Sorry, what was the question? Thon financimin më të madhe ka siguruar, siç e that, a mund të jetë Manifesta më e mirë deri më tash, sipas pritjeve tuaja. Ashtu po e pret kryetari. Well, I think as sometimes we said in earlier editions,
Sometimes you have the opportunity that a biennial can really become a platform or an incubator for artistic social change. And suddenly, intuitionally, I cannot prove it, but I think we're facing this here in Prishtina. Manifesta 14 in Prishtina could be seen as an incubator, a platform for artistic social change. And I think many cities then will look at Prishtina as this kind of model. So let's cross fingers that this become reality. Dhe t'ju urojmë shumë suksese në këtë emision. Faleminderit për prezencën Thank you. në Rubikon. Faleminderit, zotë. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit.